titujt kryesor të gazetave e mërkur 8 prill 2015, Gazeta Panorama. Krimi në Vlorë, pazare dhe një femër, masakër me 3 të vrarë. Përplasje me armë në lagjen Çole, qëllohet makina në lokal, vriten 3 të rinj, 4 të arrestuar, pistat e policisë. Pasuria 500.000 euro në emër të vajzës dhe gruas, padi bodes për pastrim parash. Inspektoriati i deklarimit pasurive e kallëzon në prokurori, ish-ministri do padis kreun e ILKDP-s. Zbulohen telefonatat e stafukës me të afërmin e frokut, grabici makinës komunikoi para dhe pas vrasjes së lamajt. Kandidatët e pavarur pa firma, Leshi bashkon votat me të majtën. Legalizimet, emrat e 560 përfituesve të rinj në Tiranë. Verifikimi tapive në Tiranë, fond 1.5 milion metra katror për pronarët. Shpërtimet në Marinës, raporti ministris, faji bankers. Qyrku i fajt, pagjumësia e dekandorit, ripohimi asaj që duket ose rasti doshi. Gazeta Shekulli në tmerrin pa shpres të shpërtimeve në Marinës. Një javë pas valës shkatruese të naftës dhe gazit nga kompania bankers, banorët ndjen të thyër, të zhytur në baltë. Ata kërkojnë strehën e dëmtuar, rrëfimi për çastet e vështira dhe jetesa në zonën e varfër. Raporti, Ministria, bankers të pezulloj punimet, çfarë ndodhi nën tokë në orët para katastrofës. Festat mbyllen qerdhet e kopshtet gjatë javës, ankohen prindrit. Afrim Bakaj, qytetarët të zgjedhin vendet ku blejnë ushqimet. Vlorë, masakër, 3 të vrarë pranga 3 autorve. Raporti, Shqipëria rrezik nga infeksionet rezistente ndaj antibiotikëve. Legalizimet, 560 emrat që marrin tapit në Tiranë. Gazeta Shqiptare, replika Rama Vučić, bashkim me Kosovën, kur? Kryeministri ynë, posta integrua në BE, kemi mënyrën klasike. Shefi qeverisë serbe u bëthiri u dhejzve shqiptarë të ndalojnë së provokuar i destabilitet në rajon. Rama, bashkimi është i pashmangshëm. Betej në Vlorë, 3 të vrarë, dyshimi sherë për një femër, banorët e Çoles na u kujtua 97, 4 në pranga, 1 i plagosur. Legalizimet në Tiranë, aluizni 560 familjet që kanë gati faturën, dekriminalizimi uni rrezikuar, a drola dushi është privilegj të zëvendësoj Valbona Selimllarin. Efektivët e FNSH dhe RNA pa dieta që nga dhjetori, policia shkaku janë procedurat. ILDKP pa ditë bodën fsheje pasurie e deklarimi rrem. Qeveria, bankers të pezulloj punimet, Ben Blushi, kandidatët nuk janë të PS-s për të një njeriu, kritika Ramës duhet transparencë. Amnistia OSHE-s, kujt i falen faturat në Shkodër. Adrian Paci, gegnisht është Shqip, gegnisht është bukur. Shqiptarja.com, Vlorë, skena si në 1997-ën, masakër në Çole. Reagimi shpejti policisë, arrestohen 4 autorët, për plasja në lagjin Çole, zion kujtimet e Zani Qaushit. Shkaku një konflikti para disa muajve për ndarjen e territorit në trafikun e prostitucionit dhe narkotikve. 3 të vrarë në përplasje me armë mes bandave. Arben Froku e mver stafuka, biseda në telefon ditën e krimit, komunikimi disa orë para vrasjes së lamajt. Legalizimet, 560 emra të rinj në Tiranë. Frashëri, porosit e fulcit për të dërguarin amerikan në Kairo. Gazeta Dita, çka ndodhur mes ambasadores së BE-s dhe ministrit të jashtëm, një sherrë i eshtur diplomatik që ka të bëjë me gruan e ministrit Bushati dhe një profili pa autorizuar i ambasadores së BE-s në Tiranë. Kush është Romana Vllautin? Shpërplasjet e fshehur ka ajo me ministrin e jashtëm shqiptar. Një thashë themi vogël i skaluar se çfarë bëri me stafin shqiptar sapo erdhi në Tiranë. Vlorë, luftë mes grupesh rivale në Çole, 3 të vrarë, pistat e krimit. Ministria i fik derën bankers i mbyll një pus, Arben Duka kur paktet e partive quhen pazare. 137 sekondat e fundit të komisarit. Publikohet video e vrasjes së lamajt, pamjet tronditse, askush nuk i shkon në ndihmë, dëshmia e plotë e picierit me motor. Gazeta Tema, raporti Ministrisë e Energjisë, kërkohet pezullimi i punimeve të bankers. Basha, takim 2 orë me Berishën për kandidatët, PD rrezikon të dalë si parti e vetme në zgjedhje. Tahiri i thot jo Koçokok Dhimës për legalizimin e hashashit. Intervista Bashkimi Shqipëri-Kosovë sipas Edi Ramës dhe Thaçit. Editorial nga Merobaze, bankers një histori arrogance, pandershmërie dhe shantazhi. A është Rusia një vend kamikaz? Xhihadi muslimanëve është kundër ISIS. Kallëzohet Ridvan Bode, fsheu 500.000 euro, antena brenda familjes, si ariqi i bankersve për popullin shqiptar. Greqia kërkon dëm shpërblim nga Gjermania, 278.7 miliard euro. Gazeta Mapo, ja si lidhet stafuka me vrasin e komisarit Dritan Lamaj. Dosja për dëshmitarin e zhdukur. Ben Blushi thumbon Ramën, kandidatët janë të tij, jo të PS-s. ILDKP kallëzim penal për pasurinë e Bodës, PD manovër politike. Gjiknuri del me raport për këdhel bankersin Marinza në katastrofë. Larje e sapë është luft me 3 të vdekur në Vlorë. Gare e Durësit dhe cilë e ajo politike me Diu dhe Dukës. Luftra ideologjike në kurisë të grave. Pse duhet studuar filozofia? Ligj i ri për lojrat e fatit, bizneset ankohen për monopolet të reja. Një libër për tranzicionin dhe demokracinë. Beogradi dëgjon daullë lufte edhe kur në Tiranë të shtim për Kosovën. Gazeta Shqip, luft bandash për gjaket Vlora.
tre të vdekur dhe një plagosur nga shkëmbimi i zjarrit në Çole. Historia e konfliktit 6 mujor mes grupeve dhe përplasja para dy ditësh në një kazino. Policia arreston 4 të dyshuar. Deutsche Bank fiton garën për 250 milion euro. FNSH dhe RNA, emrime të dyshimta në polici, Didi futi 78 ushtarak në forcat speciale. Me armikun kundër armikut. Lirimi i Frokut, prokuroria dyshon se gjykata po manipulon vendimin. Bjerën e naftës dhe dojerërat të tjera, nga guru në gurë në nrota, blushi kandidatët po i zgjedhur ama jo PS. Këqizo u hap rrugë i shkrerve lokal të dalin të pavarur, mund të kandidojnë pa firmëtar. Vest rrezikshme po vin nga Maqedonia, acarohen serbët, deklaratat e Ramos kërcënim për paqe në rajon, klubet shqiptare luajnë sot shanset për Europa League. Gazeta Telegraf, para dhe pushtet. Damian Gjiknuri të jap dorëheqjen. Vendosja me shpatulla pas murit e kreut të shëndetësisë nga banorët e helmuar vendzorri në shesh gënjeshtrën e ministrit Gjiknuri, i cili deklaroi se gazi i çliruar nuk është helmues. Plasin shkencëtarët, tragjedia ndodhi se babzia përfitim është e madhe, e vërteta e fenolit në gjak dhe roli i Edi Ramës. Paralajmërimi i Edi Ramës, Shqipëria dhe Kosova do të bashkohen nëse vazhdon izolimi i Kosovës nga BE. Sali Berisha, ja nepotizmi i PS, se gjithë familja e kreut të gjykatës në postë drejtuese. Për gjaket Vlora, hakmarrja shkakton tragjedi në qytetin bregdetar, tre të vrarë dhe një i plagosur nga lufta me armë. Meta, bashkëpunim ndër parlamentar me Arabinë Saudite, blushi kryebashkiaku i Tiranës zgjedhje e një njeriu, PD skandali deputetit PS-s me lagunën e Patokut. Tirana Observer, luftë në Vlorë, tre të vrarë, tre pistat e hetimit, grindje e çastit për një vajzë, hasmëria dhe aktiviteti në Spanjë. Përplasen me armë mes dy grupeve, tre të arrestuar dhe një në kërkim. Sanolari denoncon mungesën e investimeve nga Bashkia e Tiranës. Tahiri kundër nismës së kokdhimës, s'ka legalizim, burg ku zhguxon të mbjell. Aloizni 560 emrat që duhet të rregjin faturat e parcelës ndërtimore. Zgjedhjet vendore Blushi janë kandidat të Ramës jo të PS-s. Marinës 10 banorë shtrohen në spital me simptoma hetimi. Standard, zbardhen dy pistat, luftë rivalësh në Vlorë, ekzekutime të tipit mafioz, vriten 3 persona. Zgjedhjet e 21 qershorit Blushi propozimi i kandidatëve u bë vetëm nga Rama, emrat e Tiranës pa transparencë. Përplasja me PR-n, Lulzim Basha bashkëpunoi me vullnet të mirët që duan në ringritjen e vlerave. Eliminimi i zhdukjes së dëshmitarit të Frokut Berisha pjesë e skenarit Rama Meta. Si do të funksionojë procesi për fletët e hedhura gabim, afatet për partitë, sindikatat, mësuesit grevë 1 orë në 20 prill. Aksidentoi familjen Peka, Uarda Çota dërgohet për gjykim. ILDKP kallëzon në prokurori Bodën reagimi i ish-ministrit. Imamët e vetë shpallur, gjykatës ju lironi vrasit, nuk jemi terrorist, vdekshi. U refuzohet gjykimi i shkurtuar. 55, qeveria Rama, rekord vrasësh dhe varfërie. Basha, negociatat ecin mirë, sidomos me ata që kanë vullnet të mirë. Vlorë, përplasje mafioze mes dy grupeve, tre të vdekur. Banorët jemi sëmurur nga gazi, duam zgjidhje. Bashkim Shehu, Rama po bën biznes me lidhjet e tij kriminale. Dita, Jamar Bërmaltezi, Elbasani do bëhet si Marinza, ndërtimi i impiantit për mbetjet afer korruptive. Maskarada e pushtetit familjar të Smajtës po përzën nga vendi qindra banor. Kur Edi Rama shqetësohet për bashkimin e Kosovës me Shqiprinë. Trekëmshi i marrjes së jetëve, apeli zoti Cipras kujdes nga zoti Putin, parulla vrastare në një rëndor kazmën dhe në tjetrën. Koha jon, shikoni pasurinë e gjykatës së lartë, më të varfrit në pasuri janë gjyqtarët Andi Çeliku, Medibici, Admir Thanza, Edmond Islamaj, Tom Dreca, Artan Zeneli, Malinda Andrea e tjerë. Tahiri, do shkatrojmë çdo rrënjë shash, mos besoni tash themet për legalizim. Ben Blushi e silurin e radhës, masakër në Vlorë, tre të vrarë dhe një plagosur, ama pazare për transmetimet numerike. Shqipëria me 2.8 milion banorë dhe 3.3 milion votues. Sigurisht e Shqipëria një ditë të bëje e pasur si Japonia. Ministria pezullon aktivitetin e kompanisë në Patos Marinës. Bankers Petroleum i dha shtetit shqiptar 500 milion dollar. Gazeta Sot, rritet presioni për Tiranën, deputetët e PS-s kundër Erion Veliajt kërkon votimin e kandidaturave në kryesi. Blushi akuza Ramës, kryeministri shmang përballjen me deputetët në mbledhjen e grupit parlamentar të PS-s. Negociatat FRD-PS topi i kërkon Ramës bashkitë Kamzës dhe Sarandës bashkë me nën kryetarin e Tiranës. Ligji Çili reagon rektori Kule, mas ligj antikombëtar për arsimin e lartë, shkatron sistemin universitar. Klodita Dibra të hiqet kapitulli 12 i draftit, synohet financimi universiteteve private. Miratohet ligji jashtë do konfiskohen shtëpitë dhe bizneset e debitorëve të energjisë, deputetët aprovojnë draftin. Ministria e Energjisë pezullon bankers pas shpërthimeve në Marinës. Edi Rama mesazh të fortë të BE-s, na integroni bashkë me Kosovën, ndryshe do bashkohemi në mënyrën klasike. A mban përgjegjësi penale APAL për doktoraturat e Henri Çilit? Tahiri rrëzon kokdhimën për Ashashin dhe paralajmëron që të ndaloj fushatën pasi po nxit trafikun e drogës. LSI rrëzon ligjin e Erion Veliajt për hapjen e dosjeve, kërkon ekspertizën e Tahirit dhe Visholikës. Debat në grupin e PS-s, deputetët akuzojnë ministrin Cani për abuzime dhe emrime të dyshimta. Zëri Popullit, intervista Rama, asgjë nuk na pengon të bëjmë reformat që duhen bërë. Hapje dosjeve, miratohet varianti qeverisë nga Komisioni i Sigurisë.
Beqaja e Marinës dy njësi të lëvizshme të ndihmës mjekësore në dispozicion të banorëve. DSI Bankers të dëmshpërblejnë 100% banorët e Marinës. Ministria e Energjetikës raport Bankers gaboi pezullim në zonën e incidentit. Rilindja demokratike, vila 396 milion, deklarata e pasurisë së Ramës, saraje 4.5000 metra katror. Luftë në Vlorë, 3 të vrarë dhe 1 plagosur në lagjen Çole, maskat mbajnë në kontrol rrugët nacionale, tjetër grabitje makinave. 24 gafat e projekt ligjit arsimit të lartë, Elbasan afera 5 milion euro me gazrat kancerogen. Arsimi, senati universiteteve kundër qeverisë, Rama jep deputetit prenga lagunën e Patokut, në Itali dosje me krime me emër tjetër. Maskarada, drejtor në tatime, dogana e OSHE, skema e shpërblimit të Ramës dhe Metës për gjyqtarin Alluni që dha pafajsi për Erben Frokun. Marveshja Rama Meta, Froku zhduku tre dëshmitar. Mehmet Elezi e meriton një dritare televizive, konfiskim pronë e qytetarve që nuk e paguajnë dot energjinë. Integrimi, fier, situata në Marinës, Vasili banorët të dëmshpërblehen 100%, Bankers të mbaj përgjegjësi, Ministria e Energjetikës dhe Industrisë të përgatis planin për të ardhmen e kësaj zone. Risa Gjizhër, Shqipëria do ketë pronësi për zbatimin e fondeve IPA 2. Kryeministri Rama, transformim historik për sistemin arsimor shqiptar. Haxhinasto, personat me aftësitë kufizuar, lehtësira në transport. Panorama Sport, të fortët e kupës, duel nervash për finalen. Peç nxes Skënderbeun i merr 14.000 euro në FIFA. Vendimi, kampionët duhet ta shlyejnë brenda 30 ditësh ose u hiqen 3 pikë. Zbulohet letra e institucionit ndërkombëtar në adresë të klubit korçar. Kuksi, Laçi dhe spektatorët që mungojnë. Gjyqtari Tiemini i vjedhin shtëpinë. Vllaznia 10 milion lek për kokën e Tiranës. Nexhipi shënoi në Korçë dhe ngre trofeun. Juve e frikshme shkel Fiorën dhe siguron finalen. United shet Van Persin për Cavanin. Vuan Dortmundi, Kjel e nderon në shtesë.